Ato janë klasifikume, se cila ka objektin e vetë. Pse jeni përqendruar shumë, SPAK-u ka objektin e vetë, edhe pastaj edhe prokuroria Gurbilit. Në moment çdo prokurori në mekanizëm vetë fjala prokurori, pra atributet e policisë gjyqësore mund t'i keni edhe ju. Në momentin që unë tani po t'jap një intervistë dhe unë tregoj diçka që ti mendon që ka element krimi, ti mund fillosh të marrësh kallëzimin. Pse janë përqendruar vetëm pra ç'do të them që ta kuptoj çdo qytetar i këtij vendi ka atributet e oficerit policisë gjyqësore në bazë të kodit procedurës penale. Edhe ti si gazetar, në momentin që ti mendon që kjo është një vepër, një veprim ose mosveprim, por bën vepër penale, ti mund ta referosh direkt në çdo moment. Edhe kapaciteti i hetimit. Një sekondë, hetimi mund të hetoj prokuroria që është tani në strukturën e re shkretë e pavarur e një pjesë administrative të vogël, ose një strukture, në momentin që dalin fakte të reja, kalon në një shkallë tjetër, kalon në një shkallë tjetër, klasifikohet dhe kjo është teoritë që jam e vetë.